Jam në studio me regjisorin Altin Basha, mirë se erdhët zoti Basha. Mbrëmje. E vlerësoj, jeni zënë me punë, është kampionati botëror i futbollit e tjerë, megjithatë jeni këtu për të folur për teatrin. Është një kauzë juaja, e aktorëve. Sot që flasim si është, ka pasur qytetar përsëri përpara godinës teatrit, çfarë po ndodh? Përveç rëndësisë që ka kjo histori, përveç rëndësisë që ka kjo temë e diskutuar edhe në media, edhe në përdit në rrjetet sociale e kudo, ka një dimension që është fantastik i kësaj lëvizje, që është pjesëmarrja e qytetarëve në demonstrimet e përnatshme, në ato manifestimet e përnatshme. Madje mikrofonin në dorën e qytetarëve është edhe më i bukur se sa mikrofonin në dorën e artistëve apo dhe të politikanëve. Mendimet e tyre janë sinqerta, janë shkurtra, por ajo që ndjehet është ndjeshmëria e tyre shumë e lartë ndaj çështjes, ndaj diskutimit, ndaj debatit, dhe mendoj që kjo është një risi edhe për jetën shoqërore të Shqipërisë. Mendoj që në rritje e si për ky manifestim do të çojë një model të ri të qëndresës së qytetarëve ndaj problemeve të caktuara që kanë ata me qeverisin apo me politikën. Të tilla raste kemi pasur dhe sigurisht të bëjnë ndjesh krenar që je shqiptar, që jeton në Shqipëri. Mendoj që ne akoma kemi shumë vend për të treguar fuqinë e qytetarëve ndaj qeverisjes, siç ka ndodhur me armët kimike, siç ka ndodhur me demonstrimet për plerat e tjerë. Pra në këtë kuptim mendoj që ky dimension është rishfaqur edhe një herë, dhe ku ta gjejmë që t'i kemi më të shpeshta këto. Qartë, por kryetari i Bashkisë Tiranës sot ka pasur një dëgjesë të dytë kësaj radhe me arkitekt dhe urbanist. Ndjekim materialin dhe kthehemi në studio për të vazhduar bisedën rreth asaj që është diskutuar ditën e sotme dhe çurisë më teshme për teatrin. Këshilli Shkencor i Monumenteve të Kulturës nuk e ka pranuar kërkesën e Sindikatës së Artistëve për ta shpallur Teatrin Kombëtar monument kulture të kategorisë së dytë. Këtë e bëri të ditur përfaqësuesja e këtij institucioni gjatë dëgjesës organizuar nga Bashkia e Tiranës me arkitekt dhe urbanist. Miraçi deklaroi se ashtu si në vitin 2004, specialistët kanë dalë në përfundimin se nuk mbart vlera për të përfituar këtë status. Kemi pasur një kërkesë e cila është shërtuar me shumë seriozitet dhe me shumë rigorozitet. Me gjithë dokumentacionin bashkëngjitur sa i përket vlerave arkitektonike të objektit të Teatrit Kombëtar, ashtu si dhe në vitin 2004, ekspertët kanë arritur në konkluzionin që ky objekt nuk mbat vlera për të shpallur monument i kategorisë së dytë. Drejtori i Institutit të Ndërtimit prezantoi konkluzionet e analizave të kryera në godinën e Teatrit Kombëtar. Sipas tij, objekti është jashtë çdo funksioni dhe ka nevojë të rindërtohet. Akte e bllokimit të punës në teatr kanë nxjerrë edhe Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Zjarfikës në vitin 2001-2002, ndërsa në vitin 2014 janë lënë detyra për përmirësim të situatës. Është e rëndësishme që aty mos kryhet aktivitet, sepse mund të ndodhi nga dita në ditë një diçka që mund të jetë e papëlqyeshme dhe më mbrapa janë pasojë shumë të mëdha që s'janë marrë masat. Por të bërë riparim i saj nga ana arkitektonike objekti për ne si institucion, më fal se folëm vetë, po. Ai duhet të rafshohet dhe të konceptohet me ato kushte teknike që janë të sotme për një objekt që është social-kulturor, po i dedikuar për teatr. Në këtë institucion është jashtë funksionit dhe komplet sistemi i mbrojtjes nga zjarri. Sistemi elektrik është jashtë kushteve teknike. Një shkëndijë elektrike në këto sisteme elektrike mund të shkaktojë zjarr për gjithë objektin. Janë shumë të rrezikshme. Këtë dëgjesë kryebashkiaku Veliaj deklaroi se do ta gjejnë të dobishme edhe artistët, ndaj të cilëve përsëriti ftesën për të zgjedhur një përfaqësi të tyre dhe të bëhen pjesë e negociatave. Pres një përgjigje të ofertës që ata të caktojnë 1-2 përfaqësues që të jenë pjesë e këtij grupi negociator dhe të fillojmë ta shohim në nivelin teknik. Thënë kjo, edhe artistët e thanë disa herë që nuk kanë ata monopol mbi këtë gjë. Ata janë një pjesë shumë e rëndësishme sepse kanë pjesën e skenës, por ama asnjë prej tyre nuk ka diplomë në inxhinier ndërtimi, as në restaurim, as në arkitekturën fashiste, as në qëndrueshmërinë e konstruksioneve. Kështu që në këtë sens jam i sigurt që dhe ata do ta gjejnë të dobishme këtë dëgjesë sot. Artistët janë shprehur kundër shembjes së Teatrit Kombëtar dhe ndërtimit të teatrit të ri përmes partneritetit publik-privat, ndërsa arkitekt dhe urbanist i kërkuan kryetarit të bashkisë të harmonizojë interesat mes palëve. Sfida juaj do jenë se sa do arrini të harmonizoni këto interesa. Përmendet angazhimin e Bjork Angels. Unë e kuptoj preferencën tuaj për një emër kaq autoritar. Që patjetër në vetvete është garanci për cilësinë e propozimit. Do sugjeroja që
të kishit më shumë besim edhe në gjenerimin e ideve nga komuniteti vendor i arkitektëve, gjenerimin e ideve edhe të trajtimit të saj zone si zonë sensitive. Kjo është dëgjesa e dytë e Bashkisë së Tiranës për teatrin, pas asaj me komunitetin e artistëve, ndërkohë dëgjesat pritet të vijojnë dhe me grupime të tjera. Kthehemi në studio, zoti Basha, ju besoj e keni ndjekur dëgjesën, duket sikur arkitektët urbanistët janë në një zë, godina nuk mban ndërhyrje. Po, por e kam pak të vështirë të kuptoj arsyet sepse zonja e Institutit Monumenteve të Kulturës nuk sheh asnjë lloj vlere trashëgimisë kulturore tek Teatri Kombëtar. Mendoj që do duhet kishte parë arsyet për të cilat është parë si vlere trashëgimisë Kombinati Tekstileve apo Xhaku i Tiranës, dhe mendoj që mbi atë bazë do të mund kishte gjetur ndonjë argument për të kuptuar se ndofta mund gjendet në një element i trashëgimisë kulturore dhe në ndërtesën e sotme të Teatrit Kombëtar. Megjithatë, përtej kësaj, mendoj që është një detaj i rëndësishëm ky, përtej kësaj, që ditën e parë, në dëgjesën e parë me kryetarin e Bashkisë Tiranës, një pjesë e mirë e jona kanë ngritur idenë se do duhet të zauronim hapat në mënyrë graduale, që do të thotë të pyesim specialistët për çështjen e teatrit. Specialistët folën, përgjithsisht janë specialistë që drejtojnë institucionet shtetit, por nga kjo anë unë nuk do doja që të thosha asgjë më tepër, po e besoj opinionin e tyre, por betejë ajo nuk mbyllet me kaq, sigurisht. Do doja të kisha dëgjuar më shumë fjala vjen arkitekt pavarur, urbanist pavarur e tjerë. Por në kushtet kur ky është mendimi i përgjithshëm, sepse aty duket që ka një dakordsim të gjithë njerëzve që ishin prezent, ne do duhet mendohemi për këtë sigurisht dhe ta spostojmë fokusin e qëndrimit ton në kushtet e territorit të Teatrit Kombëtar, pra të tokës të hapësirës ku është sot Teatri Kombëtar. Dakor, dua të ndërhyj këtu sepse të gjithë duan teatr të mirë. Unë jam nuk ka rëndësi, unë jam rritur në Tiranë, unë jam rritur në teatr, dhe nëse do të pyetej mendimi i njerëzve të jashtëm si puna ime, unë do doja që ky teatri i vjetër le të ruhej si muze, të çonin fëmijët tanë dhe të tregonin se këtu ka luajtur Kadri Roshi, Violeta Manushi, Tinka Kurti apo Margarita Xhepa etj. Dhe të kishte një ambient tjetër për një teatr të ri të bëjë nga fillimi. Ndoshta nuk mundet mi dot të arrim këtu sepse shteti është një shtet që thotë këto buxhete kam etj. Por ky teatr nuk mban. Pra, a do të ishte më e vërtet lufta juaj që të ishit me letrat hapura? Atëherë, nëse ky teatr nuk mban, na siguroni territorin dhe ne jemi dakord shëmbjes dhe ndërtimit të teatrit të ri, por të sigurohet territori. Do të konsistoni këtu dhe duke nisur këtë ndoshta që nga projekt ligji që do flasim pak më vonë? Ne të dyja opsionet i kemi shtruar në tavolinë atë ditë për diskutim. Pra, ne asnjë nga opsionet nuk e kemi përjashtuar. Asnjë nga artistët nuk ka thënë që nuk duam teatr të ri, pra kjo është një përpjekje për të bërë një lloj dallimi mes qëndrimeve. Të gjithë kanë qenë për teatrin e ri, por sigurisht dallimi i mendimeve ka qenë pikërisht ky që thatë ju. Një pjesë thoshin të ruhet ky teatr që kemi, sepse ka një rëndësi për trashëgiminë tonë kulturore, dhe teatri i ri të shikohet në një moment të dytë. Ka qenë një propozim, pra, kur ne të kemi mundësi financiare, kur shteti të jetë më i fortë, të shikohet në një hapësirë tjetër, e cila nuk është kjo hapësirë e Teatrit Kombëtar, dhe kjo padyshim është një mendim racional që do të thotë që parashikohet zhvillimi i kryeqytetit, konsumatorët teatror, konsumatorët e veprave skenike që të rriten, sepse kemi një trend në rritje 5-6 vjetët e fundit, pra ata të konsumojnë teatr edhe në teatrin e sotëm që është, pra në modelin po themi anglez, ku anglezët shkojnë në Globus, i cili bart vlerat e trashëgimisë kulturore të tyre, por shkojnë edhe në Teatrin Nacional Anglez, ku shohin sigurisht një teatr në kushte luksoze, në kushte perfekte etj. Mendoj që të dy opsionet mbeten të hapura. Për rastin në fjalë, qëndrimi i specialistëve na thotë që duhet të stopojmë për idenë e mbajtjes së këtij teatri, duhet të heqim dorë nga kjo gjë. Sigurisht ne do të mbajmë qëndrim publik për këtë çështje, por nga ana tjetër mendoj që mbetet gjithashtu e rëndësishme dimensioni tjetër i protestës tonë, i betejës tonë, që është ruajtja e territorit të Teatrit Kombëtar, sepse në prezantimin e parë që u bë projekti, dhe askush nuk mund të ikë këtij fakti, edhe pse specialistët mund të flasin që i teatri nuk mund të qëndrojë, askush nuk mund të ikë këtij fakti që kur kryeministri i Shqipërisë prezantoi projektin e Teatrit Kombëtar, ne në atë projekt humbisnim më shumë se gjysmën e sipërfaqes. Pra, Teatri i Kombëtar nuk shkonte më tej se sa fillimi i skenës së sotme të Teatrit Kombëtar, aty ku janë pishat pak a shumë, ose aty ku bëhet protesta.
Pra aty ku bëhet protesta sipas idesë së paraqitur, duhet mbaronte edhe Teatri Kombëtar. Dhe aty fillonin sigurisht zhvillime, ata i quajnë projekte në zhvillim, që me pak fjalë ne i quajmë kullat. Dhe sigurisht ky ka qenë edhe një nga arsyet, përveç ruajtjes së Teatrit Kombëtar, kjo ka qenë një nga arsyet e protestës, e kundërvënies së komunitetit artistëve dhe më pas të komunitetit qytetarëve. Qytetarët dhe artistët janë të sensibilizuar për rëndësinë e kësaj hapësire publike. Kjo hapësirë publike, nëse nuk do të jetë një teatr popullor, siç është tani Teatri Kombëtar, duhet jetë një hapësirë ku do të ndërtohet teatri i ri, dhe jo një hapësirë ku të ketë edhe teatr dhe pastaj të ketë edhe zhvillime të tjera ndërtimore. Dakor, deri këtu duket sikur ka një afrim mes qëndrimeve. Pra, dëgjuat edhe urbanistët, nuk kërkoni. Nuk ka një afrim. Qeveria vazhdon mbetet me idenë e atij projekti që ka paraqitur. Pra qeveria akoma është deri tek pishat, aty ku ndodh protesta. Dakor, po ju si artistë duke qenë më emocionale dhe më ndonjëherë ana emocionale të bën dhe më racional, thoni dakor. Meqense urbanistët, arkitektët mendojnë që ky teatr nuk mban më, ne ndoshta jemi dhe dakord që ta shëmbim, por të lutem do mirë kuptosh të flasim në njëjë si jon shumës, sepse akoma ne nuk kemi qëndrim të gjithë, nuk e kemi afruar qëndrimet si komunitet. Unë do doja të flisja në emrin tim për momentin, sepse ne akoma nuk e kemi ezauruar në kuptimin si komunitet këtë diskutim. Por mendoj që do të ishte racionale të diskutonim në këto terma që thoni ju. Unë mendoj që do vihet shpejt këtu, pavarësisht se ju jeni... Nuk do doja që zgjinjeja askënd nga kolegët e mi dhe të thoshte pse po flet në emrin tonë. Por, nëse do të nisnit me idenë që unë po shtroj, pra, ne duam që asnjë centimetër e territorit të teatrit të mos shfrytëzohet për gjë jo teatr, pull, projekt në zhvillim e tjera. Ne duam teatr. Pavarësisht se do të ndërtohet ky teatr domethënë duke qenë një kopje e teatrit të vjetër apo një projekt i ri, nuk ka rëndësi. Që kjo gjë të vjet në zbatim, ju duhet të godisni këtë projekt ligj që e keni goditur gjithmonë dhe që duhet të propozoni disa ndryshime ligjore, sepse nesër pas nesër ana emotive nuk qëndron e shkruar në letra. Në letra qëndron ligji dhe ana juridike. Keni menduar se çfarë do të kërkoni për të ndryshuar? Përse ky projekt ligj nuk ju mbron? Ne prej fillimit projekt ligjin e kemi kundërshtuar sepse në tavolinë të diskutimit nuk do të ishte logjikshme që të kishim kushtëzime. Pra ai projekt ligj e kushtëzon bisedën tonë, ose po e quajmë debatin tonë, ose negociatën tonë me qeverinë apo dhe me bashkinë e Tiranës. Pra në këtë kuptim, parimisht, projekt ligji nuk mund të qëndrojë si një kushtëzim i diskutimeve tona, i debateve tona. Ne sigurisht nuk jemi politikan profesionist, ne nuk jemi mjeshtra të paskuintave, ne jemi njerëz skenës, dhe në këtë kuptim ne reagojmë ashtu siç e ndjejmë situatën. Projekt ligji për ne është një pengesë në një diskutim të barabartë mes palëve. Pastaj, nëse do të hyjmë në brëndinë e projekt ligjit, ne aty kemi një arsye madhore për të qenë kundër, sepse aty ne nuk jemi të përfaqësuar. Përfaqësuesit që do të marrin pjesë në negociatën me shtetin shqiptar dhe kompanisë private që do të ndërtojë Teatrin e Ri Kombëtar, nuk janë përfaqësues të komunitetit. I vetmi përfaqësues i komunitetit në thonjza është drejtori i Teatrit Kombëtar, një përfaqësues nga Teatri Kombëtar, që normalisht është një përfaqësues politik, është i emëruar nga kryeministri i Shqipërisë, është një militant politik me bindje të qarta dhe me qëndrime të qarta politike, është një person i cili nuk ka koherencë, nuk ka qëndrime, do të thosha, konstruktive me komunitetin, kështu që në këtë kuptim definitivisht ne nuk konsiderohemi të pa përfaqësuar. Kështu që detyrimisht ky projekt ligj për ne është i papranueshëm. Dhe sigurisht që në kushtet kur termat e diskutimit ndryshojnë, sepse kjo ne e dim që është një diskutim në zhvillim, atëherë normalisht do të kontestojmë projekt ligjin, cilin xha e kemi kontestuar, që ditën e parë. Madje i kam bërë një kërkesë të drejtë për drejtë kryetarit bashkisë që të pezullohet deri në momentin kur bisedat me komunitetin nuk janë mbyllur, kur nuk janë ezauruar të gjitha pikpyetjet tona mbi ndërtesën e Teatrit Kombëtar, dhe pastaj sigurisht mund të ulemi të diskutojmë nëse ekziston ndonjë hapësirë që të ketë një mirëkuptim mes palëve për tokën, për sipërfaqen e tokës, pra të mos preket në asnjë mënyrë ajo, e më tej pastaj të shkojmë nëse do duhej që bashkia të na përfaqësonte, e më pas a do ishim ne pjesë e kësaj negociate. Dakor, po bashkia ndoshta duke qenë si pronare, le të themi, dhe negocion tashmë me privatët, se është bashkia ajo, është bashkia e Tiranës, teatri është në Tiranë. Ju keni hartuar ndonjë projekt ligj, po bisedoni me juristë, keni ju një version dhe të bisedoni me zotin Veliaj, kryetarin e bashkisë, dhe të thoni, shiko, hajde bëhemi palë,
Dhe na mbro përpara qeverisë, por merr parasysh të paktën 1, 2, 3 nga këto që themi ne dhe vazhdo me 5, 6, 7 ato që thua ti. Po, por nuk kemi akoma një qëndrim të qartë për çështjen e territorit të Teatrit Kombëtar. Në momentin që do të kemi një qëndrim të qartë, në momentin kur do të kemi një dakordsim që poligligjin po e pezullojmë dhe hajde të ulemi në tavolinë për të diskutuar për këto gjëra, sigurisht ne nuk mund të paraqesim alternativa. Ajo që më habit në këtë pikë, në fakt, është që Ministria e Kulturës nuk është kurkund këtu. As shteti shqiptar, po flasim për Teatrin Kombëtar. Sigurisht ai takon qeverisjes lokale, po Ministria e Kulturës nuk është kurkund as në këtë pikë. Një tjetër pikpyetje e jona. Po pavarësisht kësaj, ajo që po them, mbetem besnik i asaj që ju thash. Tani betejë zhvendoset për territorin dhe për projektligjin. Nëse sigurisht, ky është mendim individual, nëse sigurisht biem dakord që qëndrimi i specialistëve duhet marrë parasysh. Ne prej vitesh kemi thirrur që në çështjet politikave kulturore, në çështjet kulturës është e nevojshme të thirret mendimi i specialistëve, i ekspertëve. Dhe tani sigurisht nuk do të ishte e drejtë që të thoshim që jo, tani mendimi i ekspertëve nuk na intereson, sepse mendimi i ekspertëve nuk bjen ujë në mullirin ton, pra nuk na jep të drejtë ne për çështjen e rikonstruksionit të ndërtesës. Por nga ana tjetër do të jemi qëndrestar, personalisht flas, dhe besoj edhe kolegët e mi, janë të determinuar që Tiranës t'ia ruajnë hapësirat publike, sepse ky qytet ka nevojë për një model se si qytetarët në bashkëveprim me shtetin, nëse sigurisht shteti punon për interesat e tyre, janë në gjendje të menaxhojnë një hapësirë publike dhe t'i japin qytetit tyre një vlerë të re, nëse sigurisht Teatri Kombëtar do të jetë një vlerë. Zoti Basha, duke qenë se jeni një komunitet artistësh emocional, emotiv, ne duam aktorët, duam punën tuaj si regjisor që jeni mbas kuintave, mendon që duhet jeni pak më racional edhe këtë mpiksjen e idesë që të ruajmë territorin dhe ta shembim teatrin, se tani duhet folur me letra të hapura. Sa do emotiv të jemi të thash, unë hyte njerëzit emotiv për teatrin, personalisht. Këtu jam në një pozicion tjetër. Personalisht mund të ndaj krejtësisht një opinion tjetër, por duhet ndarë emocionin nga pragmatizmi. Do të dilni shumë shpejt me një tezë dhe mendoni që duhet punoni me njëri tjetrin në mënyrë që mos të keni krisje që dikush thot kështu, dikush thot ashtu, dhe ata që duan të përfitojnë e kanë më kollaj të përfitojnë, kur ju jeni emocionalisht me këto hone, për sa i përket qëndrimit on blok. Atëherë, është e rëndësishme të themi që çfarë kuptimi ka nëse një qenie është vetëm racionale dhe jo emocionale. Unë mendoj që ne na shkon të jemi emocional, por në qëndrimet tona nuk shoh asgjë irracionale ama. Pra, padyshim ka gjëra emocionale, por asgjë irracionale. Ne kemi qenë konsekuent të qëndrimit tonë, sepse pa qëndrimin tonë gjëra do të kishin përfunduar. Shqipëria do të kishte një ligj për artin skandalos, cilin ne me presionin e bërë e pezulluam, po ju them një ligj i cili do ta politizonte artin dhe kulturën më keq se sa çka qenë para viteve 90. Ne do të kishim një projekt për Teatrin Kombëtar të përfunduar, të pa konsultuar me komunitetin, me shumë pikpyetje. Ai projekt që ju treguat atje ka shumë pikpyetje për mua, qoftë në kuptimin strukturor, qoftë në kuptimin konceptual, qoftë në kuptimin e funksionalitetit të tij për çështjet e teatrit, gjëra të cilat ne njohim mjaft mirë. Është një projekt lehtësisht i kontestueshëm nga regjisori, qoftë edhe nga një regjisor i diplomuar, jo më nga një regjisor që ka punuar vepra për vite në skenë. Pra në këtë kuptim ai është një projekt që ka shumë pikpyetje. Dhe qëndrimet tona kanë qenë të qarta në këtë drejtim. Ne kemi thirrur për sa kohë nuk kemi dëgjuar reagimin e qeverisë, reagimin e Ministrisë Kulturës. Ne kemi kërkuar mbështetjen e qytetarëve. Më në fund qeveria e kuptoi që qytetarët po bëhen të vetëdijshëm se ky është një projekt i një rëndësie shumë të veçantë dhe reagoi nëpërmjet kërkesës publike për dialog, gjë që ne kemi 6 muaj që e kërkojmë. Dhe padyshim nëpërmjet këtij dialogu i gjithë ky puzzle po merr një pamje të qartë. Po shikohen dobësitë e projektit të tanishëm dhe sigurisht së shpejti do të shikojmë ndofta, nëse debati vazhdon, do të shikojmë edhe dobësitë e projektit paraqitur, ndofta edhe nevojën për transformim të projektligjit apo të idesë fillestare se ku do të strihet Teatri Kombëtar. Dakor, Teatri Kombëtar sipas urbanistëve është në një gjendje që nuk mban ndërhyrje. Ju keni vënë një vepër në skenë në këtë teatr, si është situata? Ju vetë, si e shihni? Ajo, sigurisht, teatri është funksional. Unë kam punuar para 3 javësh atje. Sigurisht teatri nuk i ka ato që thonë zotrit, i ka pasur gjitha ato që thonë zotrit, edhe rrjetin zjarfikës i ka pasur, edhe ajrimin, edhe ngrohjen dhe ftofjen, gjitha këto janë sigurisht të amortizuara. Dhe ka një arsye pse janë të amortizuara, sepse 27 vjet aty nuk është bër asgjë për ta ruajtur. Në krahun tjetër keni një teatr ku me dijet, me mundësitë financiare, drejtori i teatrit eksperimental ka bërë një punë për ta mirëmbajtur dhe ato janë gjithashtu funksionale, edhe pse kanë dhe ato problemet e tyre.
Por në këtë kuptim, ndërkohë që këtej investoheshin para për ta ruajtur, qoftë edhe atë gjendje në një lloj status quo-je, këtej nuk u hodh asnjë kacide për të ruajtur të paktën gjendjen që kishte. Dhe sigurisht ka degraduar. Edhe një shtëpire, nëse nuk banohet një vit, degradon. Ju jeni Tiranë se e dini këtë punë, shtëpia që nuk banohet. Kështu që në këtë sens mendoj që ka pasur një qëndrim të vetëdijshëm për ta çuar ndërtesën drejt atij asaj situate. Po do t'ju tregoj një shembull. E njëjta situatë është me piramidën. Në piramidë para shumë vitesh, shteti shqiptar investoi sa e di unë 4 milion euro, mund t'jenë më shumë, mund t'jenë më pak, po miliona euro, për të ndërtuar një projekt për ta kthyer një skenë teatrore. Dhe ajo skenë teatrore nuk u përdor asnjë ditë, ama investimi u bë. Dhe ai investim sot është i papërdorshëm sepse u la të degradoi. Pra kjo do të thotë që edhe një investim krejtësisht i ri, i të dyja qeverisjeve, i të majtëve dhe i të djallëve, edhe pse është i ri, leje të degradoj, ai sigurisht e bën të papërdorshëm. Mirpo aty janë paratë e taksapaguesve shqiptar. Paratë janë paguar. Askush nuk mban përgjegjësi për atë skenë, e cila sot është krejtësisht e degraduar. Pra në këtë kuptim ekziston mundësia që edhe këtu të ndodhi e njëjta gjë, ose ka ndodhur, si thonë specialistët. Pra në këtë kuptim jemi ndofta vonë, po nga ana tjetër mos jemi vonë që të ndërtojmë një objekt i cili të shërbejë shqiptarëve për 100 vitet e ardhshme dhe të shërbejë në kushte perfekte, sepse kemi pikpyetjet tona për këtë çështje. Ju keni pikpyetjet tuaja, por për momentin keni mbështetjen qytetare. Ndaj mendoj që në qoftë se komuniteti juaj do të mpiksi shumë shpejt idenë përfundimtare, çfarë do të kërkoni, sepse kam idenë që do ketë dëgjesa të tjera. Mund t'ju ftojnë edhe në komisione të caktuara parlamentare ose jo, sepse edhe politika do përpiqet ta kapitalizojë. Ne kemi patjetër e kemi ndjerë këtë gjë. Madje jemi ndjerë pak inferior nga mjeshtria e lartë në cilën politika manovron pas kuintave, se si absolutisht është një eksperiencë fantastike, më kujton skenat Jules Cesarit të Shakespeare-it, nuk kam menduar që një vepër aq klasike mund të ishte aq moderne sot, mënyra se si përpiqen të penetrojnë, por ka njerëz të ndershëm në këtë lëvizje, ka njerëz si realisht artistë shumë të rëndësishëm të skenës shqiptare, edhe pse ne nuk jemi Piromani, apo Bert Nrenika, apo Sandër Prosi, apo Miruska Bashi, apo Suleman Pitarka, sigurisht nuk jemi ata, por ne në shembullin e tyre punojmë dhe përpiqemi që t'i krijojmë kushtet brezit të ri, që të bjerë një brez në nivelin e tyre, ndofta ne nuk do të jemi kur ata, por ne jemi një brez i tranzicionit, jemi brezi i cili i ka shërbyer publikut shqiptar me punët e veta, sado inferiore ndaj atij brezit jenë, për ta mbajtur gjallë dashurinë për teatrin, për ta mbajtur gjallë teatrin si institucion dhe sigurisht kulturën shqiptare. Në këtë kuptim askush nuk na e heq dot këtë merit. Sado që të diskutojmë për nivelin ton profesional. E të kthejmë tek ideja e politikës, ne jemi përpjekur sigurisht të çojmë mesazhe tek politika që kanë të bëjnë me momentin qytetar të gjithë njerëzve që militojnë partitë politike. Ne nuk mendojmë që njerëzit që militojnë partitë politike janë detyrimisht njerëz që nuk i shërbejnë kauzës tonë. Por nga ana tjetër ne apelojmë qytetarin tek ata njerëz. Pra ta shohin këtë çështje si qytetar. Edhe ata që ndofta nesër do të duhet të ngrejnë kartonat për këtë projekt ligj pa na pyetur ne, edhe ata që e kundërshtojnë këtë projekt ligj. Pra të provojnë që të jenë në një unison në shërbim të një çështje të mirë, e cila nuk do të shërbejë shqiptarëve për një mandat qeverisës, po do të shërbejë për shumë vite shqiptarëve, fëmijëve tanë, ndofta edhe nipërve tanë. Absolutisht. Megjithatë, kjo është e fundit. Në qoftë se do të shikojmë ecurinë e baletit apo të teatrit, duket sikur ka lulëzuar në monarki dhe në diktatura, jo për fat të mirë apo për fat keq. Kjo është një bisedë që mund të trajtohet shumë gjerë dhe gjatë. Megjithatë, unë do doja ta përmbledhja që është ekonomi tregu. Edhe në botë teatrot të kësaj kategorie, unë kam jetuar në Shtetet e Bashkuara, Kennedy Center mbahet kryesisht nga donacione të njerëzve të pasur. Familje që kanë 100 vjet, 200 vjet mbi emra të mëdhenj, se flasim për histori tjetër. Megjithatë, edhe këtu ka njerëz të pasur. Edhe këtu ka njerëz me kulturë, që kanë dhe para, kanë dhe kulturë. Ndoshta do të mendonit kur të kalonte ky vrulli i parë i emocionit parë për të mbrojtur të paktën territorin e teatrit, duhet menduar një lloj aplikacioni, një bashkëpunim të ofrojnë dhe njerëz të tillë që një pjesë e buxheteve ndoshta, dhe ky është propozim edhe për ministrinë dhe për njerëzit që bëjnë politikat e kulturës në këtë vend, të ofrojnë njerëz të tillë, duke ju vënë emra sallave apo, do të thënë, kushdo që shkon. Është një formë, definitivisht është një formë, është një ligj që quhet ligji i mecenatit, i cili u njeh si shpenzime kompanive të cilat investojnë në art dhe në kulturë, ju njeh si shpenzime
zbriten nga tatimet, pra ka lehtësira Ka fantastike lehtësira në dhe këtë fiskale drejtim, për ta? por mbetet në dëshirën dhe në interesin e personave të caktuar që të futen në këtë gjë. Ka sigurisht njerëz cilët afrojnë ndihmën e tyre, por kjo nuk është e mjaftueshme sepse ne nuk kemi pasanik në atë nivel dhe në atë nivel kulturor, po qoftë edhe aq shumë, po themi, dhe atë nivel financiar. Ajo që duhet të them është që ju thoni me të drejtë që është një model që ekziston në Shtetet e Bashkuara, por kemi edhe një model europian, pse të mos marrim modelin e Gjermanisë, ku shteti, një shtet pa korrupsion, një shtet që funksionon shumë mirë me taksat dhe tatimet, një shtet i cili ka prioritet arsimin dhe kulturën, i ofron qytetarëve maksimumin e investimit në këto drejtime. Unë dua të them një gjë, në 27 vjet, pra sa kam unë, sa e njoh unë demokracinë shqiptare, dhe nuk kam qenë student i dhjetori dhe e njoh nga afër, e di shumë mirë emocionin që kemi pasur në ato kohë kur mendonim se Shqipëria do të bëjë si gjithë Europa, për fat keq, politika shqiptare për kulturën dhe për arsimin nuk ka pasur interes. Edhe më besoni, njerëz pa kulturë dhe pa dije, sigurisht interesojnë më shumë një politike e cila anon nga errësira. Ne duam ta çojmë nga drita. Dhe në këtë kuptim, qytetarët shqiptarë mbështesin lëvizjen tonë, sepse kuptojnë që ne shtymë për nga e mira. Një popull, sigurisht, pa dije dhe pa ndriçuar, mund sundohet dhe mund manipulohet më lehtë. Kjo histori duhet përfundoj. Dhe në këtë kuptim ne jemi të angazhuar. Kjo mund të duket idealiste, emocionale, mendoj që është mjaftueshëm dhe racionale, por kjo është motivi pse unë dhe kolegët e mi jemi të angazhuar në këtë histori, shoh atje njerëz nga shoqëria civile, cilët nuk kanë asnjë lidhje me teatrin, por me një sinqeritet absolut kanë ardhur çdo ditë aty ke ato manifestimet tona. Kështu që në këtë kuptim mendoj që do duhet kishte edhe një përgjegjësi nga pjesa e politikës, e cila në këto 27 vjet veç ka imponuar skema, mekanizma cilët nuk kanë funksionuar, që kanë dështuar, dhe sigurisht kemi këtë situatë që kemi në ardhen kulturë. Dakor, nesër do të vazhdoj rituali i përditshëm. Ju ftoni njerëzit në orën 19:20 kur? Patjetër, ajo është një tribunë e lirë, ku njerëzit mund të diskutojnë, insistoj të afrohen intelektualet, pedagogët, studentët e universiteteve, të vinë të japin mendimet e tyre, atje nuk ka asnjë restriksion, pra nuk do të thotë që të vish atje dhe të thuash vetëm gjërat që duam ne të dëgjojmë, sigurisht atje do të dëgjohen gjërat e vërteta, njerëz sinqert, cilët thonë ato që mendojnë realisht, në të mirë të mirës publike, për këtë jemi gjithë të angazhuar. Dakor, megjithatë duket sikur le të themi po konkretizohet ideja dhe unë do doja që në ditët vazhdim të ishit dhe ju më konkret për të kërkuar atë që duhet dhe për të qenë mbështetës, sepse keni një shans. Po, kemi një diferencë shumë të madhe me qeverinë. Qeveria ka një ide shumë të qartë, i ka vënë në funksion mekanizmat, kurse këtej kemi një grup artistësh dhe qytetarët cilët kur nuk janë marrë me këtë punë. Ju a thash, në fushën e tyre ata janë specialistë. Ne po provojmë si një ekip me zemër të hekur, po provojmë të rezistojmë ndaj këtij ekipit të madh. Ne kemi në kontekstin e botëror. Duhet jeni pak më të qartë sepse keni një aset në krah, keni njerëzit. Në këtë vend njerëzit reagojnë me shumë vështirësi, për teatrin po reagojnë aq sa janë. Kështu që duhet ta menaxhoni mirë këtë moment. Unë asnjë mënyrë, sigurisht që jam angazhuar si artist, si pedagog, si familjar, si prind, sepse mendoj që në këtë qytet do të rris fëmijët e mi dhe fëmijët e mi do duhet kishin më të mirën. Dhe unë nuk do të doja që nesër fëmijët e mi të më thoshin ti ishe aty çfarë bëre për këtë ngjarje. Po angazhohem dhe po provoj maksimumin, të njëjtën gjë dhe kolegët e mi. Por më besoni, është një betejë, jo e lehtë, kemi në krah qytetarët, do duhet sigurisht të jemi më të qartë, por ne nuk kemi parti politike. Partitë politike i vendosin njerëzit në rresht mbi një ide që e thot lideri. Këtë model kemi ne në Shqipëri. Jo, ashtu është, megjithatë duket sikur, siç e thash, sidomos mbas dëgjesës së sotme, sidomos mbas opinionit tuaj personal, duket sikur të paktën të mbrohet territori. Ju do të synoni fort këtu, le të ndërtohet një teatër i ri, të ndërtohet mbi truallin ekzistues, mos të lëvizet, mos të preket gjurma ekzistuese dhe duket sikur këtu vërtet mund të gjeni të mesmen me qeverinë, apo jo? Gjithmonë në kushtet kur qeveria është e sinqertë në negociatat me ne. Sepse nuk ka qenë e sinqertë në asnjë sekond në këtë histori. Në asnjë sekond. Pra gjithë ky proces nuk ka qenë i sinqertë. Thoshin që s'kemi projekt, pastaj doli një projekt. Thoshin që s'dim se si do ta realizojmë, fakt doli se do ta realizojmë. Thoshin s'dim kush do ta bëj, doli se kush do ta bëj. Pra vetëm ne, komuniteti dhe qytetarët nuk dinin asgjë. U pa që qeveria ishte e përgatitur për këtë ngjarje. Gjithsesi, është e hapur, është publike, siç e thash, keni qytetarët me vete, keni mediat, pavarësisht se është kampionat botror, njerëzit përsëri vinë tek ju, edhe kjo është, siç e thash, e keni aset këtë. Kështu që i falenderoj madje
vëmendje për këtë. Shpresojmë që të gjendet një mesme. Siç e thash, do doja shumë që djalin tim të asilja në skenën ku kanë luajtur të mëdhenj, t'i tregoja historinë e vendit tim, sepse tek e fundit është qyteti ynë. Ku jemi rritur, është memoria jonë, është emocioni jonë. Të falenderoj shumë Altin Basha që gjete kohën dhe erdhe në studion tonë.